Vet ekspertët në fakt kanë argumentuar se situata është më alarmante krahasuar me Europën perëndimore dhe kjo për shkak të fluksit të emigracionit. Megjithatë, për të diskutuar më tepër lidhur me këtë çështje, më ne sot në lidhje Skype do të jetë zoti Edmond Liçaj, ekspert IT. Zoti Liçaj, mirëmëngjes, mirë se vjen në Kafe Sheto. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Pse Shqipëria përballet me një numër të lartë sulmesh kibernetike gjatë vitit dhe cilët janë sektorët më të prekur, ata që rrezikojnë më tepër nga këto sulme? Për sa i përket kronikës, kompania në fjalë ka marrë për bazë të dhëna raportet zyrtare, mirë po, si që dim, raportet zyrtare në ato që deklarohen. Ajo që nuk deklarohet në një shtetë si Shqipëria është shumë herë më e madhe. Vetëm gjatë muajit dhjetor në Shqipëri ka ndodhur rreth 1 milion sulme kibernetike ndaj institucioneve shtetërore. Dhe imagjino se sa çavlerë është, pra ç'a intensiteti kanë sulmet kibernetike në Shqipëri. Mos llogarisim sulmet që ndodhin ndaj biznesit, sepse jo ato pothuajse nuk deklarohen fare. Për sa i përket sulmeve kibernetike, Shqipëria është ekspozuar, është vërtet ajo që ishte në kronik. Është ekspozuar ndaj këtyre grupeve të interesuara pas digitalizimit, por Shqipëria sigurisht përveç faktit të ekspozimit të digitalizimit të shërbimeve të saj, është ekspozuar më shumë fakt pas sulmit që është, ashtu si që tha edhe Flavio Sajuar, si më thënë, dhe ajo i ka vendos Shqipërinë një target, edhe ndaj atyre grupeve më të mëdha globale, të cilat e fusin Shqipërinë, pra duke parë llojin e sulmit që ka ndodhur në Shqipëri, çfarë bëshllë që ka pasur, çfarë se si kanë hyrë në sistemet qeveritare, e kanë fusur Shqipërinë tek lista e shteteve të cilat mund sulmohet lehtë. Dhe tashmë nëse kryhet një sulm global, ajo edhe Shqipëria do të jetë në listë. Që prandaj është ekspozuar më shumë Shqipëria, po e para, e dyta, për sa i përket ikjeve. Si lidhet me emigracionin në fakt? Në fakt, për të mbrojtë Shqipërinë, në fakt nuk e ka lënë ata që kanë hikë, por Shqipërinë e kanë lënë të pambrojtur këta që janë këtu. E kanë fjalën për ata që drejtojnë, ata që kanë hikë, në fakt kanë hikë për shkak të këtyre. Nëse këta do të bënin vërtet atë që duhet, do të vinin edhe ata që kishin hikë para 20 vitesh. Këtu e kanë fjalën për stimulimin e klimës, qoftë biznesit, qoftë punësimit. Pastrimi parave është një ndër gjërat më të mëdha që mund flasim për ikje. Nuk flasim këtu për ekspertë. Ekspertët ikin sepse nuk ka klim biznesit të pastër, sepse ata që ishin këtu ishin të punësuar. Këtu kemi rastin, kompania në fjalë që ka bërë raportin është prezente në Shqipëri, është një ndër kompanitë më dhaja në botë. Kompania më e madhe, grupi më i madh i kompanive që quhet Big Four, që janë të katër kompani më të mëdha në botë të teknologjisë, janë të katra prezente në Shqipëri. Kjo tregon që Shqipëria ka potencial, ata nuk vinë kot këtu. Por ata që ikin sepse nuk gjejnë mundësi të cilat qoftë kosto e jetesës, qoftë problemet sociale që ka Shqipëria, apo janë shumë gjëra, nuk ikin për faktin se janë ekspertët dhe ikin vetëm ekspertët. Ekspertët janë edhe këtu. Ne kemi shumë ekspertë këtu në Shqipëri. Por ata nuk punojnë për institucione shtetërore. Pra ndaj Shqipëria ose institucione shtetërore nuk kanë kapaciteti për gjigjen këtyre ekspertëve. Zotë Liçaj, në fakt Shqipëria për më shumë se një vit ka pasur sulme kibernetika, sulme të cilat që tregojmë realiste gjetën të papërgatitur vendin. Sa u investua pas këtyre sulme në mbrojtje të vendit dhe a pati ndoshta një mbledhje për të planifikuar apo hartuar një program se si mund të kundërpërgjigjemi sulmeve të tilla? Shqipëria është sulmuar që në vitin 2008 periodikisht dhe sulmet kanë ndodhur nga vetë ne. Pra, që kur fillojmë me rrjedhjen e dënave të gjendjes civile që vetë ne i morëm, qoftë hatime, qoftë patronazhista, apo shumë lloj rrjedhjesh të dhëna që i kemi për vetë ne. Rasti i shtimit në masë të këtyre e bëri që Shqipëria, jo që nuk ishte e përgatitur, se këta ne kemi harxhuar aq shumë fonde për këtë lloj gjëje, sepse nuk duhet as gjysma e fondeve që janë investuar në teknologji, nuk duhet as gjysma për të investuar tek njerëzit. Dhe edukimi i këtyre, pra i kontingjentit, kur të bën një nisëm për digitalizu sistemet,
ku do t'i gjesh burimet për këtë, burimet njerëzore. Pra imagino si të ishte investuar në burime njerëzore, më pas të ishte investuar në teknologji, Shqipëria do ishte eksportues i burime njerëzore dhe jo të kërkoj nga kompanitë e tjera. Unë kam qenë pjesë e tavolinave të diskutimit të disa institucioneve në Shqipëri, përsa i përket politikave të reja të situatës kibernetike. Janë bërë disa hapa, disa nisma, kanë ndryshuar disa drejtus, por faktikisht, edhe pse ata janë të nderuar dhe janë shumë profesionist, politika nuk besoj që e lën të jeti lirë në vendimarrje apo në zhvillimin e këtyre, sepse politika është prezente kudo tek ne. Kështu që kjo lloj rasti, edhe rasti i ashtuar iranian, ai u përdor politikisht sepse po të ishte trajtuar në anën teknike, nuk do ishte bërë kaq e madhe. Do ishte zgjidhur dhe do ishte mbaruar. Por ajo u përdor politikisht edhe u zbavuar edhe çdo ditë ne na dalin të dhëna edhe del sipas, është bërë si serial, sipas sipas aktualitetit dalin edhe të dhënat. Kështu që politika është ajo që e prish të gjithë këtë sistem, E kuptoj, megjithatë duke qëndruar pak tek numrat, absolutisht e qartë, zotë Liçaj, çfarë pasojë është posjell kjo në vendin tonë, por konkretisht si do të ndihmonin dhe çfarë do të sillte kontributi i atyre mira të rinjve që ndërkohë po flitet sikur po bëhemi një komb shumë super high tech me super IT, me nuk e di, kemi këtë qasjen e re, paktën zyrtarisht ndaj profesionistëve të rinj. Ne dëgjojmë çdo ditë të investohet në teknologji. Mm-hmm. Investimet ne i shohim në Godina. Okay. Që do investojmë në Godina, do investojmë në rrjeta, do investojmë në sisteme, do investojmë në, ku diun, parqe teknologjike, do investojmë piramidën, do investojmë. Pra imagjino se ku është investimi. Ne nuk kemi parë një program konkret në investimin e ndërtimit të profesionistëve. Të nxitjes ata që do zgjedhin, për shembull, kush është sfida më e madhe për Shqipërinë, është siguria kibernetike. Cilat janë politika që kanë nxitur qeveria për të nxitur të rinë të ndjekin këtë fushë? Mm-hmm. Pra, cilat janë politikat e Shqipërisë, të cilat duhet ndjekin për krijimin e menaxhimit të rrjeteve kompjuterike, sepse Shqipëria e gjithë administrata publike është një rrjet kompjuterik. Pra ne bëjmë program, ne po prodhon, Shqipëria po investon në prodhimin e programuesve, të cilët programuesit kanë qenë vazhdimisht duke u trajnuar dhe nuk ka qenë ndonjë pengesë apo i kërkesë nga nga masa që ne duam të trajnohemi në programim dhe kërkojmë nga qeveria të na subvencionojë. Qeveria nxit një diçka tillë pa kërkesë, pa nevojë. Pra për të nxitë të rinj të punojnë për jashtë. Pra imagjino çfarë logjike po ndiqet, si më thon. Nga programi fundi që është, programi kodimit në këtë rast. Që nuk kam asgjë kundër, është shumë gjë pozitive, por nuk është gjë e duhur për këtë moment. Ne cilat janë gjërat e duhura për këtë moment? Cilat janë, për që ndoshta më pak edhe të ekspozuar ndaj sulmeve të tilla? Ka strategji që ju i propozoni, zoti Liçaj? Unë e kam përmend disa herë. Rasti, ne nuk është se ka nevojë të shpikim gjë. Ne duhet marrim modele. Mm-hmm. Ka modele plot. Pse jo mos marrim modelin më të mirë, siç është i Estonisë? Estonia ka ndodhë një diçka si ne, më e madhja, si më thonë, se ka pas sulmin kibernetik më të madhë në botë, që e ka bërë Rusia, dhe ka ndodhë fiksis si ne, pas digitalizimit të gjithë sistemeve të Estonisë. Estonia sot është shteti më i sigurt në botë, pra është më e vogël sa gjysma e Shqipërisë, dhe është shteti më i sigurt nga fushën e sigurisë kibernetike në Europë. Mm-hmm. Dhe e treta në botë, si më në pas Amerikës dhe Izraeli. Kështu që ato që kanë bërë, ato hapën thirje, pra pas saj situate, hapën thirje për vullnetarët e sigurisë kibernetike. Shteti pastaj nisi një val të madhe trajnimesh intensive të gjitha tyre që janë profesionist, të gjitha tyre që janë dashamirës edhe duan të zhvillohen në fushën sigurisë kibernetike, dhe pastaj i trajnohet dhe sot ka ushtri për këtë pjesë. Pra ushtria kibernetike shumë shtetet më dha e kanë këtë. Kështu që Shqipëria e kishte mundësin që në këtë moment të investonte në kontingentin kryesor, emergent, sepse Shqipëria është në një krizë emergjente të sigurisë kibernetike. Pra jemi në gjendje jashtëzakonshme, paska se nuk është deklaruar. Por ai duhet, nëse kalonte në gjendje jashtëzakonshme, atëherë ishin marrë të gjitha nismat, siç kalon në një gjendje fatkeqësie,
që shteti mobilizohet për ta kaluar atë fatkeqësi, kështu do të ishte mobilizuar edhe këtu. Mirëpo këtu kalu biznes si çdo gjë tjetër dhe kanë ardhur shumë kompani të huaja ta mirëmbajnë Shqipërinë nga fushën sigurisë kibernetike, prap dalin të dhëna të shqiptarve dhe forta që nuk është se dalin të dhënat e 2021-shit, dalin të dhënat e 2023-shit. Çështja është ne nuk jemi të sigurt që a ka qasje apo jo akoma në rrjet. Ne nuk ka një analizë teknike se çfarë po ndodh. Thjesht u bën investime, e kanë marrë përsi për një institucion gjithë çështjen e sigurisë kibernetike, ndërkohë që nuk është vetëm ja ti. Sepse të gjithë rrjetin dhe menaxhimin e sistemit qeveritar nuk e ka institucioni përgjegjës për sigurinë kibernetike. Kështu që këtu del flet ai që nuk ka të bëjë me rastin edhe ai që është i prekur i më shumë, që në këtë rast është Akshi, ai nuk del fare, del vetëm kur ka arritje. Në qartë, një kuriozitet fundit, zoti Liçaj, u mor vesh me Iran, me që po çarkullojnë këto teoritë konspirative. U mor vesh në një gjë për këta iranianët, si ndodhi që e mëshiruan qeverinë shqiptare, nxorën dhënat e gjithë shqiptarëve përveç qeverisë? Ato, shifë, logjika e grupeve të hakerave, ne nga kjo nxitemi për ta kuptuar kush është. Ne na sulmoi një grup i cili nuk njihej. Pra ishte hera e parë që na doli ky emër. E dyta, vetëm indicia që aty flitej për Iranin, na çoi që është Irani. Veti Irani nuk e ka pranuar. Pra qeveria jon ka akuzuar qeverinë e Iranit. Qeveria e Iranit nuk e pranon. Kështu që në raste të tilla kur ka sulme, sulmuesi e pranon sulmin, thotë ne ju kemi sulmuar për këtë arsye. Në këtë rast nuk ka. Tashmë, ne akuzojmë dhe ajo çka është më e bukur është që ne akuzojmë sepse dyshojmë që ata kanë marrë ca mercenar të tjerë hakerash. Pra, ne këtu e pranojmë që nuk janë ata, ata kanë paguar dikë tjetër. Pra imagjino të shi Shqipëria do sulmoje ku di unë një shtet që mund të ketë një problem me të, po do investoj miliona euro ai për ta sulmuar atë shtet. Kupton, nuk është se vlen dhënat e shqiptarëve për Iranin. Kështu që këtu nuk bën sens gjëja, aq më tepër që e përdorin her pas here, hedhin e dhënave. Hakerat përgjithësi e hedhin dhënat bruto, siç i marrin i hedhin, nëse duan të dëmtojnë. Një nga rreziqet përpunojnë të dhëna. Një nga rreziqet e tjera në fakt për cilat ekspertët kanë ngritur nga alarmin është edhe procesi i digitalizimit, zoti Liçaj. A nuk duhet të ndiheshim më të mbrojtur me procesin e digitalizimit për të cilën qeveria foli aq shumë? Shiko, digitalizimi në Shqipëri ka ndodhur si që në 2007 ka nisë, pra 2008 ka qenë faza e parë, nisi shumë mirë, nisi çdo institucion kishte sistemin e ndarë, pastaj, kur erdi kjo qeveri, e bori gjithën centralizimin në një, si më dhe këtu ishte problemi i madhë. Pra digitalizimi nuk është rrezik, çështja është mënyra se si e kanë bërë këta është rrezikshme. Pra i kanë futë të gjithë dhënat në një fest, nëse do të themi kështu në gjumë të kuptueshme për popullin. Kështu që ai ishte këtë problemi dhe u sulmuar në një drejtim. Pastaj nga aty u aksesuan të dhënat e gjithë rrjetit. Pastaj në Shqipëri ne kemi edhe një problem tjetër që është besoj që është kryesori dhe më i madhi, është që këtu kontingjentin për burime njerëzore e gjejmë vetëm brenda strukturave të partisë. Nëse ata do dilnin në këtë sektor, të kërkonin më gjërë, do të dilin të kampi tjetër. Po, e lejon ky qeveri të fusit dikë nga kampi tjetër të këto të dhëna. Kupton? Këtu është këtë çështja. Këtu duhet, prandaj duhet ikin këto nocionet e partijake, sepse këtu ai person që punon në institucion shtetëror i shërben vendit, nuk i shërben partisë. Ai shart. Që këtu është problemi. Pra duke eliminuar këto, brenda i forum, imagjino sa mund gjesh individ të tillë. Pra, ne kanë aplikuar shumë persona për të shku atje dhe ata i përsjedhin, sepse nuk je pjesë e strukturave. Kështu që kjo është shumë e qartë dhe ne s'kemi pse mos e themi dhe e dim gjithë. Pra, edhe punësimet e një profesionistëve kaq specifik, po thoni, janë bërë po, me rekomandim partijak? Po, pse bëjmë sikur nuk e dim? Po, pse bëjmë sikur nuk e dim? Ne gjithë e dim këtë. Pra, kjo është... E dini ju të komunitetit tuaj, zoti Liçaj? Po, e dim përveç kësaj, sepse edhe ata që janë atje nuk është se kanë një rëndësi. Pra, për ne duhet të shkohet për të shërby vendit, sepse përsa i përket pagave dhe kushteve, nuk është se kanë favore të punosh në shtetë. Pra, privati është shumë herë më mirë.
Prandaj duhet ta duash vendin, ta duash atë pozicion punë dhe çkosh ti shërbesh vendit. Nëse bëhet në këtë lloj qasje, atëherë do largohet vetvetiu këto dallimet partijake. Por fakti që ne duhet të zgjidhim nëpërmjet partisë, edhe aktualisht janë të gjitha ato persona që ose më saktë shumë persona, jo të gjithë, që janë në role kyçe në administratë, janë të partisë dhe shumë herë nuk janë të fushës. Ne për shembull në sigurinë kibernetike shumica e personave që janë përgjegjës janë jurista. Që i kemi rast kështu konkret. Si është mundur? Pra aty ku duhet jenë profesionist. Si është mundur? A mundet një jurist të bëj rolin dhe profesionin e një eksperti IT? Në një institucion kryesor që është në Shqipëri për menaxhimin e kësaj situate, që imagjino, ai menaxhon të gjithë infrastrukturat kritike në gjithë Republikën, ka 26 punonjës. Nga këto 26 punonjës, diguke mos gaboj, diguke 60% janë jurista. Pra, ato sepse përgjegjësia e këtyre ishte ligjore. Pra, mund të mbrojmë sistemin kibernetik ne nëpërmjet ligjeve? Sigurisht ata janë të domosdoshme, por nëse ne nuk kemi anën teknike të gjës, si mund të kemi vetëm anën, dhe aktualisht janë akoma ata janë drejtues. Absolutisht interesante dhe skandalose kështë. Tani kanë vendosur drejtues të ditur. Absolutisht, ka plot gjëra të tilla, edhe institucionet të tjera ka. Aty ku duhet jenë shumë teknik janë juristë. Sepse ne nëpërmjet shkresave dhe ligjeve, pra ne jemi të pastër kështu në për këto shkelje ligjore. Prandaj është vështirë, prandaj është problem të kapësh diçka me fakte. E qartë, do besoj zoti Liçe do jeni dakord që nga i gjithë takimi ju sot titull lajmi do jetë pikërisht dy fjalitë fundit. Sepse ishte shumë e frikshme, megjithatë ne ju falenderojmë për kohën. Ishte kënaqësi. Për gjithë kohën tuaj. Faleminderit juve. Faleminderit. Ju përshëndesim.